Elita Rudy është një randar ato personazhe që ke knatësit i ndjekësh në Instagram. Ndërsa bashkëshorti i saj, Gjeko, ka mbushë 30 vite jetë. Ditën e djeshme, një fest për ditëlindje ishte organizuar. Elita Rudy ka shkëlqyer me pamjen e saj. Subscribe kanalin ShipFit që të sillet reja të fundit nga showbiz vendor. Elita Rudy dhe Gjeko do të bëhen prender për herë të dytë, e për këtë janë shumë të emocionuar. Ndryshe nga gjithë nënat, që ndonjëherë kanë frikën se mos e marrin mësysh duke i parë barkun e rrëmbullakosur. Elita Rudy na ka treguar shpesh se në fakt ajo nuk e vrat mendjen për këto gjëra. E veshur me fustan të shkurtë të ngushtë, Elita Rudy ka marrë gjithë vëmendjen e të pranishmëve. Ajo ka postuar disa foto nga organizimi i festës me rastin e ditëlindjes së burrit të saj.